Opozita ka vazhduar strategjinë e saj për të bojkotuar mbledhjet e komisioneve. Pesë përfaqësuesit e opozitës kanë munguar para ditën e së premtes në mbledhjen e këshillit të legjislacionit, ku në red të ditës ishte miratimi i kodit etik për deputetët. Meqense ky këshill ka përfaqësim të barabartë mes shumicës dhe pakicës, majoranca nuk ka pasur kuorum për të zhvilluar mbledhjen e përrjedhoi miratimi i kodit të shtyr. Prej disa javësh opozita ka vendosur një marrëdhënie të kushtuar me parlamentin pasi kërkon miratimin e amendamentit Prenga në ligjin e dekriminalizimit, miratimin e amendamenteve për komisionet hetimore dhe dërgimin e kushtetuese të mandatave të socialistëve Kokdima, Leska e Suli. Deri në plotësimin e këtyre kushteve, deputetët demokratë marrin pjesë vetëm në mbledhjet e komisioneve për reformën në drejtësi, reformën zgjedhore dhe komisioneve hetimore, ndërkohë që komisionet e tjera i kanë bojkotuar.